Vjojnë të jenë aktive disa vatra zjarri në vendin ton. Në Fushkruj, konkretisht në fshatin Luz, është djegur një sipërfaqe e madhe me bimësi, teksa flagët kanë shkuar shumë pranë qytetit antik të Albanopolisit. Era e fort ndihmon në përhapjen e zjarrit, ndërkohë që në terren janë angazhuar disa forca zjarr fikse për shuarjen e tyre. Në Lezhë janë aktive disa vatra zjarri, konkretisht në Kodër, Rrëshen dhe në Orosh. Nga shërbime zjarrfikës bëhet me dije se situata problematike është në zonën e Oroshit, ku flagët përhapen me shpejtësi, ndërsa rrezikohen edhe banesa. Ndonse në terren janë angazhuar disa forca zjarrfikse, përsëri ato janë të pamjaftueshme. Zjarre aktive, por që sipas zëvendës ministres së mbrojtjes dallën dy shebici, janë nën kontroll, kanë në disa qarqe të tjera të vendit. Gjatë 24 orëve të fundit janë aktivizuar 29 vatra zjarri. Aktualisht po punohet në fshatin Shetaj, bashkia Durrës, në fshatin Bogov, bashkia Skapar, në fshatin Ar, bashkia Vau të Dez, në njësinë administrative Temal, në malin e Gabës, bashkia Finiq, në fshatin Skënderbej, bashkia Prenjas. Strukturat e sistemit të mbrojtjes civile janë në gatishmëri të plotë me të gjitha kapacitetet nga toka dhe ajri për mbajtje në kontrol të situatës në të gjithë vendin. Ndërkohë, policia e Beratit arreston një 58 vjeçar nga fshati Tërpan i Poliçanit, pasi dyshohet se ka kryer zjarrvënie të qëllimshme.